Shtëpia e Bajram Kryeziut në fshatin Mleçan të Malisheves u bë cak i hajnave mbrëmjen e së hënës. Personat e panjohur hynë brenda shtëpisë dhe vodhën para e stoliari. Mi kanë marrë 1.000 euro pare, do të kuat grus, dy televizora, mi po televizorat një gjithë ma vunë në të linë që tje për mas shpije. Kryeziu, i cili tash 20 vjet jeton në Danimark e që në Kosovë erdhi për pushime, thotë se në momentin kur ndodhi vjedhja, ai ishte tek vëllai i tij. Rastin dhe ngjarja ka ndodhur nga ora 7:15 deri te ora 8. Gjatë çase ku unë në punën ty. Kom hor dorë të vllajit të Rexha. Këtë kjo akratur ka kjo fillim dhe më ka ndodhur mbrapa çase ku e. Ku unë kum lëviz pjesë shtëpie. Te shtëpia vllaf, pe shtëpis vllaf, te shtëpia djalit vllaf. Ata është një kërbasnikë një bashti shpinë tam. E jo fërt larkë shtëpisë e Bajramit, po atë natë hajnat thyen edhe dy shtëpit e tjera, por në njërën nga to hajnat u vërejtën nga pronari shtëpisë. Të alarmuar me rastin, banorët ishin bërë bashkë për t'i kërkuar ata. Në konfrontim me sipër, hajnat kishin shtënë në drejtim të banorëve. Me gjithatë, banorët kishin arritur t'i kapnin dy prej tyre, të cilët më pas i kishin dorëzuar në polici. Pikërisht në këtë vend, jofërt larë shtëpive të dëmtuara, në përpjekje për të ikur, hajnat u kapën nga banorët e fshatit. Si pas banorëve, rastet e vjedhjeve në këtë fshat janë të shpeshta. Nuk është tu hajni e vogël, tu janë grupe modhe, këtu nuk do të thëtë në pak gjenë. Tu kanë orë e kanë mëllu komplet fshatit, tu jem në halë me ta. Kanë orë edhe ma herë, para 13 kanë hi, edhe një familje tjetër. Derisa në gjykatën themelore në Gjakov po mbahej seanca ndaj të arrestuarve, në Malishev banorët të fshatit protestuan para objektit të degës së gjykatës për të kërkuar burgim për hajnat. Do të thonë na sot të çemi të bu. Jemi të shprekit mbledh te mose. Deri kur kështu prej kësaj gjykate që i merr vetëm pyetje dhe i lirë prapë me njëherë. Megjithatë të mërkurën, gjykata vendosi masën e paraburgimit prej një muaji për dy të arrestuarit për veprat penale, vjedhje grabitçare, posedimi armës dhe përdorimi armës.